parei. Pau!
pergunta. A banheira de mirna, mano. Haydi! Vur! Regul 10, 50. Thank you.
Kuba e Shqipërisë një nga aktivitetet më të rëndësishme pas kampionatit. Si e vlerësoni këtë aktivitet? Radhë parë, falenderoj Telesportin që mori pjesë në këtë aktivitet të rëndësishme të Federatës Shqiptare të Atletikës. Siç thatë edhe ju, për nga rëndësia është i dyti për federatën tonë. Kampionati kombëtar është aktiviteti më rëndësishëm i Federatës Atletikës dhe Kupa e Shqipërisë. Duke qenë sepse në këtë në aktivitet neve e shpallim fituesin e Kupës Republikës. Gjithashtu, federata jon me këtë aktivitet, me fituesin e Kupës Republikës, krijon mundësi sportistëve tanë që të marrin pjesë në lojrat olimpike 1 dhe 2 në kampionatin evropian që të zhvillohet në Amsterdam. Kjo përsa i përket sportistëve të cilët janë elita e atletikës. Megjithatë, Federata Shqiptare Atletikës, por me i dhënë mundësi sa më shumë sportistëve që të marrin pjesë, zhvillon dhe kampionatet balkanike. Kampionatet balkanike, neve shkojmë një masë më të madhe sportistësh të cilët ju jepet mundësia për të përfaqësu veten e vetë, gjithashtu edhe Shqipërinë në aktivitetet ndërkombëtare. Ju bëjmë dije nëpërmjet televizionit tuaj që me datën 21 maj në Shqipëri do zhvillohet International Cup, ku do të marrin pjesë 12 shtete. Nga këto do të jetë Kosova, Maqedonia, Mali, Rumania, San Marino dhe shumë ekipe tjera. Edhe në këtë aktivitet ka qenë premtimi presidentit Federatës Europiane, i cili ka thënë Federatës Shqiptare të Atletikës që të zhvilloj me këtë stadium kaq të mirë, të mrekullueshëm, i cili është certifikuar nga Federata botërore me certifikatën nivelit 2 dhe i kanë dhënë mundësi Federatës Shqiptare të Atletikës për zhvillimin e këtij mitingut internacional. Edhe ju bëj dhe ju ftesë që me datën 21 maj të jeni edhe ju prezent, pasi do të ketë edhe shumë personalitete, qoftë nga qeveria për të promovuar stadiumin e Elbasan Arena, qoftë edhe nga Federata Europiane. Sa i përket aktivitetit të sotshëm, jeni të kënaqur, unë shoh që ka pjesëmarrje. Aktiviteti sotshëm relativisht ne jemi të kënaqur për nga pjesëmarrja, nga motivimi i sportistëve, trajnerëve për rezultate, por një fat i keq që siç e shihni edhe ju në prezant, ulje temperatura dhe një shi. Po të kishim qenë me një kushtet të mira, temperaturë shumë të mirë, do të kishim atletin ton i cili është pretendent për lojrat olimpike, Izmir Smaili, që ishte gati për të thyrë rekordin kombëtar. Megjithatë edhe një performancë me 7:30 do të thotë që ky është në një kondicion të mrekullueshëm për garat që të zhvillohen me datën 1 maj në bar të Malit Zi.
Atletika është mbretëreshja e sportëve, por si shikoni realisht të rinjt e përfaqësojnë këtë sport e dëshirojnë? Faleminderit që e përmendët edhe fjalën që është mbretëreshja e sportit. Atletika përfshihet në gjithë llojet e sportit. Nëse do të jesh basketbollist, futbollist, notar, ti nuk mund të jesh sportist nëse ti nuk je atlet në radhë parë, sepse ke elasticitetin, vrapimin, kërcimin, gjitha gjanat brenda. Megjithatë, Federata Shqiptare Atletikës në bashkëpunim me Federatën Internacionale IAAF ka kriju në Shqipëri mundësinë Kids Athletic. Kjo është një masë participant që do të thotë se nëse neve do të fusim sot fëmijët edhe ti stërvisim me mendimin që ata do të merren me atletik dhe jo stërvitje raskapitse, pra që atletika është në formë loje dhe jo atletik e mirëfill, neve do të arrim që të mbledhim sa më shumë sportistë të vegjël, që do të thotë që në të ardhmen këta sportistë, duke fillu, duke e dashuru dhe duke heq konceptin e atletikës që është lodhje, do të shohim që këta do të na ngelen nëpër pistat e atletikës dhe në një të ardhme jo të largët, 5 ose 6 vjet, do të shohim që këta sportistë do t'i kemi në high quality. Do të thotë neve ishim një federatë që kishim një stadium që Malstafa vetëm një pistë. Sot mendimin e qeverisë u kriju dhe stadiumi Elbasan Arena, do të mbyllet Loro Borici, në Tiran do të mbyllet edhe pista ku do tjetë kompleksi që do tjenë federatat, Komiteti Olimpik, salat e lorave, do të ketë edhe një pista atletike. Kështu që nëse neve do të kemi faciliti, do më thonë facilitetet për sport, do shohim që në një të ardhme shumë të afër do kemi masë madhe njerëz që do kenë interes të merren me sport, edhe me që unë jam në fushën atletikës, do shohim që do kemi edhe njerëz që do të merren me atletikë akoma më tepër. Për të patur sukses duhet të punuar shumë me moshat, por aktualisht si është kombëtarja përveç Luiza Gegës, kemi sportistë të tjerë që janë në elitë? Momentalisht ne kemi Luiza Gegën, e cila ka kapur normën kualifikuese Rio 2016 dhe kjo sportiste do të marrë pjesë 100% pasi asaj po i bota dhe akreditimi nga Komiteti Olimpik dhe nga neve gjithashtu, por kemi edhe atletin tjetër Izmir Smali që një javë përpara kërceti 7.67, vetëm 7 cm larg rekordit kombëtar. Kështu që Federata Botërore e Atletikës në bashkëpunim me CION ka kriju mundësi atletikës që të marrin pjesë me dy sportistë. Nëse Luiza Gega ka kapur normën, pra nuk e krijon mundësinë e djegjes të një mashkulli. Pra federata jon do të jetë, për mendimin tim, do të jetë elitare në Rio 2016, pasi neve kemi 100% dy veta që do të marrin pjesë në këtë aktivitet kaq madhor, ku është kupola e sportit në botëror. Përpara Rios është edhe një aktivitet tjetër mjaft i rëndësishëm, kampionati evropian që zhvillohet në Amsterdam. Si vlersoni këtë aktivitet, me sa sportistë do merrni pjesë? Neve në këtë aktivitet pretendojmë të marrim pjesë me dy sportistë, pasi Federata Botërore dhe CIO i ka dhënë mundësi që gjatë gjithë këtij viti t'i japi mundësi sportistëve që të arrisin normën kualifikuese për Rio 2016. Pra ky do të jetë aktiviteti i fundit për t'i dhënë mundësi shansin gjithë sportistëve, jo shqiptar, po nga gjithë Europa, sepse bëhet me kontinente, t'i jepet mundësi sportistëve që të arrisin normën kualifikuese. Dhe për nga rëndësia e Europës, ky është aktiviteti më i rëndësishëm dhe shpalosen performanca më e mirë e gjithë sportistëve dhe i jepet edhe një shans që të marrin pjesë në Rio 2016. Neve do të marrim pjesë në këtë aktivitet me këta dy ose ndonjë sportist tjetër. Ne presim nga sportistët sepse prane kemi shumë aktivitete, siç është ky sotshmi, do të jetë mitingu internacional i barit, do të jetë kampionati kombëtar, mitingu internacional që do të zhvillohet këtu dhe kjo do t'i japi shumë mundësi sportistëve që shpalosin. Dhe federata në bazë pikëve olimpike ose të performancës do të çojë qoftë në kampionatin evropian, qoftë në lojrat olimpike 2016. Sa i përket performancës së sportistëve sot, jeni të kënaqur? Patjetër që jemi të kënaqur. Sportistët vetëm ta shprehin, janë apo janë të kënaqur, por neve si federatë
ne shohim vetëm motivimin, një dhe dyta ne shohim rezultatet që janë pak a shumë të atë që janë prit nga trajnerët edhe ne si federat. Sepse nga dalja e fazës përgatitore, atletët kanë arritur që të shpalosin në këtë aktivitet fillimin e performancës dhe çdo aktivitet që do të vi, ngrofja temperaturës, ngrofja e sportistëve, njofja me terrenin dhe gjithë ato do të thotë që në aktivitetet në vazhdim të gjithë sportistët do arrisin rezultatet maksimale ato që ata pretendojnë dhe ne gjithashtu. Sa disiplina garohet sot, sa sportist marrin pjesë në këtë aktivitet? Ne kemi rreth 237 sportist, nga këto 100 më shumë se 150 janë meshkuj dhe 90 janë femra. Një rritje graduale e sportistëve në këto aktivitete, sepse po ta shohësh, para disa vitesh ne kemi qenë që kemi pas e gjithë federata ishte katëndisur në 200 sa sportistë, kurse ne për çdo aktivitet kemi më shumë se 200, pra do të thotë e gjithë aktiviteti jonë dhe ashtu, rritja graduale, ajo që thash në krye të herës që futja këtyre aktiviteteve për fëmijë, futja aktiviteteve për moshat dhe për të rriturit, do të thotë që gjithashtu gjeneron një masë madhe sportistësh në këto aktivitete. Po di masësh në të gjitha aktivitetet dhe gjithë vitin ne arrim të kemi mbi 2000 sa sportistë, duke parashiku këto mountain running, cross country, në pistat hapura, pistat mbyllura e me radhë gjithë aktivitetet që ne zhvillojmë. Sot zhvillohet Kupa e Shqipërisë, një aktivitet mjaft i rëndësishëm, ju merrni pjesë me ekipin tuaj të Kosovës. Si e shikoni këtë aktivitet? Po edhe ne në Kosovë gjithherë mbajmë Kupën e Republikës së Kosovës, andaj me që ne e kemë të penguar pak të bëjmë këtë aktivitet në shtegun atletike se cilë është në Mitrovicë. Ne do të marrëmi pjesë këtu si të veçantë, por edhe të përbashkët, që të tregojmë rezultatet sa më të mira, të ketë konkurentë dhe ma e fuqishme dhe sigurisht këndikon edhe në rezultatin e të gjithë atletëve. Si e vlerësoni bashkëpunimin me Federatën Shqiptare të Atletikës?
Ne qysh nga viti 1993, Federata Atletike e Kosovës ka qenë e pavarur që nga 1991, ne kemi marrë pjesë dhe kemi bashkëpunuar pa ndërpremje, ku edhe në viti 1993 kemi mbajtë garen e cile ka qenë maratona gjithkombëtare në Tiranë dhe ka vazhduar gjithherë, gjithashtu edhe tani që janë në zhvillime si për garat, ku ne jemi bërë edhe antari i AFIT para pak kohë, gjithashtu edhe Federatës Evropiane, që presmi edhe Balkanike, ne asnjëherë nuk e kemi ndalur këtë bashkëpunim, shkëmbim të përvojave të ndryshme, si edhe pjesëmarrje të garuesve, si në Kosovë dhe në Shqipëri. Me sa sportist merrni sot pjesë në këtë aktivitet? Këtë aktivitet e jemi 27 atletë, dhe trener dhe udhëhes të klubeve, gjithashtu edhe unë si udhëhes i Federatës Atletike të Kosovës, gjithashtu edhe sekretari i Federatës Atletike të Kosovës, dhe si që e keni vërejtë dhe ju, ka rezultate mjaftë mira, por ne asnjëherë nuk do të pajtohemi që mos të arrijmë diku në rezultatet evropiane dhe ndoje edhe pse jo edhe botërore. Sa e përket është europiane që zhvillohet në Amsterdam dhe në pas lojrat olimpike. Do merrni pjesë sa sportist? Ne, me që jemi pranuar vitin e kaluar në Federatën Evropiane dhe botërore në JAF, ku në Peking, në muajin e 8 vitit e kaluar, kemi marrë pjesë në kongresin e 50 të IAF-it, gjithashtu edhe kemi marrë pjesë edhe me një atlet, sepse ashtu janë disa rregulla, ku edhe pa kualifikime kemi marrë pjesë. Me siguri edhe në Amsterdam, 1, 2 apo 3 sigurisht do të marrëmi pjesë edhe në Amsterdam, ku të zhvillojmë gara me të gjithë të tjerët, sepse ne kemi pas të pa mundur të marrëmi pjesë që nga vitin 1989 e deri në vitin e kaluar. Si të duk gara atletikës duke që një sportist i vjetër me rekorde kombëtare i e vlerësuar në 70 vjetorin e Partizanit, por si të duk atletika sot duke bërë një krahasim? Tani mbas saj pauze të gjatë që patëm neve me gjithë të vujtje që kemi hek dhe që u shkrin të gjitha ekipet, unë te i kënaqja me këto përmi, me këto sportist, në është ta filestar, tensioni, filestar dhe to u munduan dhanë përpjekjet e para. Kjo është celula e parë e atletikës, e mbretëreshës së sporteve dhe po vazhduan me këtë ritëm që ka, bravo i qoftë pedagogëve të tyre edhe vetë sportistëve dhe kështu që ne do përkrahim njëri tjetrin dhe këto qartje që kanë fillu, Korça, Shkodra, Tirana, Mjeshtria, Gradion, Elbasani, me një pakicë shumë të vogël, por si fillim është një mërësi e madhe. Por unë do këshiloj e një diçka tjetër dhe do e kërkoj e këte në përmjet ligjeve dhe shtetit që në ana ekonomike të gjithë familjarët e këtyre fëmijëve, këtyre sportistëve të arqëm, duan përka nga ana ekonomike, shtetërisht, sepse nuk përballohet. Atletika ka një emër shumë të bukur, mbretëreshë e sporteve, dhe të gjithë bota thotë, po nuk ke një atlet i mirë, nuk mund të bëhesh sportist i një kategorie tjetër të mirë. Të jesh një futbollist,
profesionist nuk mund të mbash një atlet, kampion, rekordmen. Atëherë, unë i uroj shëndet, mërësi dhe gjithë të mirat, nxënësve, sportistëve, njëkohësisht edhe pedagogëve të tyre. Por qartjet duhet të mundohen që nga ana ekonomike të kenë përkraje. Më thuaj dhe emrin? Servet Abazi. Je kampion kombëtar në edhin e Gjules, sot dolem vend parë, i kënaqur me këtë performancë? Shiko, duke parë shkak kushtet e kohës, deri diku jam i kënaqur, por me rezultatin jo, sepse pretendoja për më shumë. Por gjithsesi me kohë nuk hajmë dot, por shpresojmë për një garë më të mirë në kampionatin kombëtar që zhvillohet në qeshor. Sa i përket ambicieve tuaja, ju keni marrë pjesë në Olimpiadën e Londrës, por zhvillohet kampionati evropian në Amsterdam, ndërkohë është edhe Rio 2016, do merrni pjesë në këto aktivitete? Në bazë rezultateve.
Në qoftë se kam rezultate të mira, besoj se po. Është edhe me ftesë. Po, po. Si funksionon për ju? Është me ftesë. Ka dhe lom kualifikuese, ka dhe ftesë. Më pas me ftesë bëhet me pikë olimpike ndajen midis sportistëve më të mirë dhe merret në rang pike dhe kush ka më shumë pikë olimpike shkon në Rio dhe në Europianin Amsterdamit. Atëherë në vendin e parë në tre hapësh e prisi këtë sukses? Në bazë të rezultateve të një stërvitje, besoj se deri diku e pritsha, se kena pas një stërvitje shumë të rëndom këtë ditë, edhe i kam lënë shenjat që dhe të marrë vendin e parë edhe sot. Je i kënaqur dhe kush janë ambicit e tuaja? Normal jam i kënaqur edhe në bazë të kohës që ishte sot, se shiu në e prishi pak, por gjithsesi mirë ishte me personal best. Rezultati sa të ishte 14.78. Shpresoj që i gare tjera edhe ma mirë. Europiani do merë një pjesë? Në Europian do shohim rezultatet e gareve tjera, shpresoj që po. Thank you.
podiumi i përgarën e linje 500 metra me shkurë dhe të gjithë në podium. Në vëndin e treta, Kim Qani, Ministria Sportive, kam të kjerë. Sot dole kampion në 100 dhe në 2 stafeta. E prisje këtë rezultat? Në të drejtë nuk është surprizë dhe shumë, por në këtë vitje kam punuar fort. Mendoja se do arrija dhe më në fund që zotit arrita. Falenderoj shumë ekipin Tirana që më mundsoi. Është një arritje shumë e madhe për mua, pasi ishte era parë që merra pjesë në këtë disiplinë, sepse unë jam kampion i 400 me pengesa. Edhe shpresoj të gatat të jetë akoma edhe më mirë. Kush është objektivi yt? Objektivi im është të përmirësoj akoma këto rezultate, akoma edhe më shumë. Sigurisht për çdo sportist është thyer rekordit, por shpresojmë për më mirë. E Toni, vieni tu ti urgeni, Ushtrimi Kosova, e fillove mirë, e vazhdove prapë mirë, vazhdo të sumë. Sportistimi i mirë, keni vlerësim maksimale edhe nga federata. Sot është zhvilluar vetëm një dy garësh për sytet e terrenit. Me të ndërë edhe më pretendohesha më mirë, po për shkak kohës kceva 7:30, pretendoj thymin e rekordit kombëtar në garën e mas një javët që keni me mi majnë t'i varë, si dhe shpallën kampion. Për para është Rio, është ëndra çdo sportisti për të marrë pjesë. Ju do merrni pjesë, si e shikoni këtë aktivitet? Për zotin, me të thënë drejtën, aty është ëndër për çdo sportist me shku deri aty. Pretendoj të kapim normën për me shku në Olimpiad. Ndërkohë, profesori, që mendim ke, është një nga sportistët më të mirë që ka vlerësimet maksimale në vendin tonë? Ismer Smajlaj
me të vërtet që federata konsideron si sportistin më të mirë aktual për meshkuj, edhe rezultati i tij vitit kaluar është rekord kombëtar me 7 metër 78 cm. Izmiri ka qysh moshën 18 vjeç, si është sportisti më i mirë për meshkuj, dhe këtë vit e ka vitin olimpik që federata ndërkombëtare atletikës ka pruar një ftesë të posaçme për një djalë në atletik, me gjenë se vajza Luisa Gega e ka kapë normën, edhe Izmiri është me pregaditje shumë të lartë, mendoj që shumë shpejt do të thejnë rekordin kombëtar edhe të kapin lërgësin 8 metra në kërcimin zjatit. Me këte justifikon edhe traditën e mirë që ka Shkodra dhe ekipi Vllaznisë në kërcimi. Si vlerësoni paraqitjen e sportistit tuaj sot dhe të gjithë aktivitetin? Me thënë drejtën, sot ishte një aktivitet shumë masovit, por për rezultatet lënë me dëshiru, për vetë kushtet atmosferike që patme në Elbasan. Sot dolem vëllin e parë në 100 metra, si ishte emocion? Ndjem emocionuar për shkak të punës të palotshme që kam bërë me muaj dhe më shpërblyer, dhe më thënë, këtë rezultat, se më shumë jam e kënaqur me rezultatin, se sa dhe me presorin jam Gjergj Burde. Jemi shumë të kënaqur me rezultatin, më sa të presim që në garat në vijim të kemi rezultate më të mira. Shqipëria ka një sportiste mjaft mirë të vlerësuar në gjithë botën, Luisa Gega. E ndroni të keni suksese sa saj? Normale që çdo sportist që ka arritur në stadet e Luisa Gegës, çdo sportist tjetër e ka si primare që të arrijë edhe ne rezultatet e asaj, mirë se në gara të ndryshme. Si e shikon të ardhmen tënde në këtë sport? Unë kam mjaftueshëm vite që merrem atletik dhe mendoj si një opsion për edhe për disa vite të tjera, kështu që edhe për rezultate më të larta. Mendoj se mund të arri dhe më lartë se kash. Profesori i shpallur kampioni i Shqipërisë me femrat, prisin sukses? Okej, është grup trajnerës, nuk është se meritem të tako vetëm unë si trajnerë. Tirana u bë gati 15 vitet e fundit që është elita dhe ekipi kampion për vajza. Sigurisht tash gjithë ne po luftojmë që të jemi jo vetëm me vajzat, por edhe me djemë. Ka sporti shumë mirë në Shqipëri, flasim realisht. Aktualisht Relaxa Daudi është 14 vjeç, është nën kampionë e Ballkanit për 18 vjeçarët. Rekordmeni i Shqipërisë në 5 disiplina, nga 600-800 i mi në 400-200 metra. Sigurisht që shpresa jonë, shpresa e arshme atletikës shqiptare për 3-4 vitet e fundit, e arshme sigurisht. Shpresojmë që për përgatini, në fakt jemi një periudhë testesh dhe për përgatini për aktivitetin për botrorin i cili do tjetë në 2017, zhvillohet botrori i moshave, ku është i vetëm mundësi ku ajo të vrapoj, sepse është akoma e vogël. Dhe do përgatitemi që ajo të jetë në 5 më të mirët e botës. Do të jetë hera parë për sportistë shqiptare në këtë moshë dhe të arrijmë këto nivele, gjithsesi të shpresojmë edhe jemi drejt objektiveve. Faleminderit juve. Ai nuk ka gjë. Sa i vërtet Luizës profesore, po stërvitet jashtë, por çmua thonim te do merri pjesë në Rio 2016, jeni të kualifikuar. Jemi të kualifikuar sigurisht, po do të jemi gati, shpresoj për loret olimpike. Besoj të test do të jetë Amsterdami, kampionati evropian i cili zhvillohet në Korrik nga data 6 deri në 10 Korrik. Shpresojmë që testojmë gar 3, kam deklaruar më përpara, Luiza mund të testojë 3000 metra me pengesa. Disiplinë që e ka provuar në vitin 2011 dhe besoj që me staturën fizike dhe kapacitetin aerobik që Luiza ka, distancat mbi 1500 metra do të ishin më komode për të. Gjithsesi është për turi parë dhe nuk duhet bëjmë eksperimente para loreve aktivitete kaq të rëndësishme. Gjithsesi thashë ne do testojmë në gara, do shohim sa mirë sa keq jemi. Testi kryesor do të jetë Amsterdami, përveç garave të tjera që mund të jenë gara mitingje Diamond League, ku Luiza çoi vetën dhe nëse 3000 shi pengesa do të jetë do të vi Luizës komod, po them, dhe sigurisht do të arrenkoj në 5 më të mirë të botës. Do kapim normën olimpike sigurisht 3000 shi pengesa, do shkojmë me 2 norma në Olimpiadë, pastaj do vendoset vetëm në momentet e fundit se ku do kërim. Shpallet atletë në një aktivitet.
154 pika. Bravo Maria. Zoti qef sportist. Trajer, qytar, mirupafshim në aktivitetet e tjera. Ti, profesor. Ngrej kupën, ngrej kupën, ngrej kupën. Bravo.